Gjimnazi i Themistokli Gërmeni është përfaqësuar në konkursin ndërkombëtar të fizikës bërthamore me një eksperiment të ndërtuar nga nxënësit e kësaj shkolle. Kjo ishte hera e parë që një gjimnaz shqiptar merrte pjesë në këtë konkurs me shumë shteteve të tjera të gjithë botës. Një arritje kjo që sipas drejtoreshës së shkollës meriton mirënjohje dhe falënderim. Në këtë ceremoni dëshiroj të veçoj një sukses që kanë arritur nxënësit e seksionit dëgjuesh. Pikërisht klasa e 11-a, një grup i përbërë prej 6 nxënësish, në nudheqjen e mësuesve Mirela Jaupi dhe Pier Paolo Maggioli, mësuesi italian, kanë arritur të korin një sukses në një konkurs që është zhvilluar në CERN, në Qendrën Shkencore të Kërkimeve. Finalizohet ky konkurs me dërgimin për herë të parë në një shkollë shqiptare, dhe pikërisht vjen kjo certifikate dërguar nga kjo qendër në gjimnazi Themistokli Gërmeni për këta antar grupesh. Mësuesi ndihmës italiani Paolo Maggioli ka shpjeguar në të rësi se si funksionon të ky konkurs dhe cilat ishin procedurat që duheshin ndjekur. Il progetto si chiama BIM. Për herë të parë një shkollë shqiptare u përfaqësua me dinjitet në konkursin botëror të fizikës bërthamore. Shkolla jon kishte përgatitur përmes videos një eksperiment të kësaj fushë dhe e ka paraqitur në këtë konkurs të zhvilluar në Itali. Ishte një rrisim mjaft e mirë, pasi me të vërtetë ishte një eksperiment i mirë punuar. Për fat të keq nuk u klasifikuam dot në fazën tjetër, pasi kuptohej që vendet e tjera janë shumë herë më të kompletuara se ne, por që gjithsesi nga ana e jurisë, ky eksperimenti joni u prit mjaft mirë.